Jo, mor, jo, po e kështu, për shembull, ke lek. Po e flori, bli flori. Po. Diamonta. Diamonta. Piktura, ikona, gjona kështu. Ata ikona, po ikona sigur e morën vesh apo? Po, po. Ikona s'ka më gjona, po piktura e unë e zgjidh me pikturë unë lëmë. Ti ble pikturë? Po unë ndoshta me ble flori. Se djeshë flori me djeshë kokën florinë. Nuk ka flori. E ka morë gjitha. E ka morë dhe e ka grabitha. Kush është, kush e kishte marrë apo? Më fal, kush është autori atyre pikturave? Priti her. Thashun po morë diamonta. Po ja jam falso se kam një gjuk, kam pa i dokumentarun që diamontat ishin shumë falso. Unë s'morë s'vesh nga diamontat. Ikona si që thasht ka, u përqendrova te pikturat. Po pikturat, merë vesh nga pikturat, a? E me piktura i duke. Po që bleve, Picasso. Michelangelo, ku kam lirë piktura dhe Michelangelo dhe Picasso s'para këtimin e që janë vepra arti mërë. Po i ka boj, ka pikturu i modhi mërë me dorën e vetë mërë. Kja unë shtu për profesionist mërë. A, që jam pikturë dhe Ramës, për atragona një. Se unë e ka morë me skonto, se unë jam pjesë e gjonë, jam i mërëshëm, se gjitha bo kjo arem, më trekë dhje. Kjo bo 3 milion e 700 euro, e. Po kjo. Po sa është e hoje? Po është me do me thonë një kjo. Na shpegojë. Kjo është bo gjatë një, do me thonë, kanë qenë me i fest kur ka qenë gra 99 ta mjafti atëherë. E në kjo rrje dhe e ka dokumentuar, e ka hudhë në letër, në benelër, në kave letër. Zanë, një blirësh. Po kush e nata, kush e nata? Po të gënë dhe në ndës dhe në ndërë. Po shqip bebre në artis tu, a ka qarë, se të aftesë që puta dha. Me një ram. Sa i bleve edhe? Unë e ka marrë me skonto, e. Unë 17.000 euro e morë. 17.000 euro? Pa, pa se s'kena lek shumë në artis, e dhe bugjetori. Jo, me 17.000 euro, valaj, s'pas ke hiq, po nëjse, në atrakonaj tjetër. Jo, bo shumë, e. E di sa të dishkoj, vlera, kësaj, kur dhe... Kur vdesi thash, ku ka për të vdek me herë e gjënë. Po kur të bëhet mret aji, tek nuk e për ta morë për 7 milion eurot. Jo, normale. Në tregunaj tjetër, aman. Po që fletë, shife këtu të shimë mirë qenja kur të marim mandatën e 5. Qa është ajo? Piknik, shife zgarën këtu. Ja njerëzit që kanë bërë zgarë, kanë morë në i birë të thotë, në i gjotë të thotë të më piknik. A, në shifë qenja. Ka më këshuare, do mushet Shqipëria këshumë me eshi lëqe me pëndë këtare të pasër. Në linë e lëma, që më një e me të parqët e veta. Kjo është shumë piknik prag zjedhjeshe? Pa pra. Vete 50 mil lekshet? Në mandati 5 do bojë Shqipëria lullë, po thëmë, nere lullë e kena bo, po do bojë në fare. Po e tuf me lullë, më. Mi më shaj, më se në nese. Fashdo këtë jetra. Kjo o... O fik... Kjo o piktura abstrakte, e ka pikturu notën këte. Çfarë? Çka bëhet rrymuje? Nuk e njeh në art në abstrakt jo LMO? Jo, e njohim, po çka çka. Kështu. Hiqë, s'ka nevojë. Ka bërë 720.000 euro. 720. Unë mora me skonto se ne jena të mrenshëm se nuk po pazar me ne. 7000 euro mora këtu. Ajo është garavina tregosh. O shart abstrakt me LMO. Ka bëj transparente. Jo, kalo këtë tjetra, kalo. Ka bërë atë ne, po nuk merrni vesh ju nga. Bëj pa dukshme. Kush e di se lekë ta është transparente? Se di se lekë ka blerë atë bojë. Po. Kjo është që kur të mori mandatin e është cilësia e detit do bëhet super. Deti do notosh pa frik. Çfarë ngjall apo karas? Ajo është kështu kafshë pyllit orbital. Jo, më është peshk më, është më. Duket e shive kafshë. Po peshk e peshk, nuk shiko ujtja. Është peshk mutant. Po pra, po çfarë lloj? Ngjall apo karas? Ma vesh nga peshit unë lëm. Ai i pishtingull, ne kështu. Ne ballgjer. Duket e ballgjon dhe me brima të mundat ndoja. Ja, do jetë në karasë, duket se është. Po sa i kapë këta, sa i kapë. Vetëm 700 euro e kapa këtë, po thonë që vlerën e ka të madhe. Vlerën e ka të madhe. Po ku do e varësh apo do i mbash kasafort ato? Këtë për shembull unë do ta marr edhe me gjumit. Sa e të ndoli gjumi, shikoj këtë peshku, në e qëtësojmë, relaxojmë, e mëze gjumi si qinjë prej. Po, fix, edhe po të shkyën derën spaku, Renea, s'kan lekë. Shofin këta tremen e ikin Po e zi, më shaj mërë, po e zi, së njëgjë, të ndja piktur është. Hajt, kalot të tjetra, shpejt, shpejt. Kjo është piktura mu me vlerë, lëmë. Kjo është për... Kjo është nga takimi me Megonigalin. Kur janë taku me Gonigalin edhe ka hudh ai në telajo. A, ka vajte bankomati. Po çfarë? Çfarë bankomati? Çfarë bën që mora? Jo, është nga takimi bankomati thot kë. Pa, thash për keq vetë. Ju të çel lekësh keni Loma? Aha. Bojnë një pikturë, e ka për t'u pas zoti. Nuk ka çati boj as spaku. As paku, as shumë paku, as i gjohëlla, do vinë të tojnë. Nuk kam për t'ju gjetë leke, lëmo, kam për t'ju gjetë piktura. U është ku patronëzis, një pyte, po t'ashtë i tiktok, si që bleve të më të nga leke i bleve këshu. I konverton të të prapë në leke më vonë. Po, ma më blenë atë. Po pëse me putala, ja më t'i konvertoj të njëne. Unë do t'i konvertoj kur bojët a i mretë se unë me këtë,
Kam 10 milion euro material ti unë, ole më. Përvështisht e unë ja 30-20 mil euro kam arxuse, aq kemi, bugjetor. Pra, pra, ti kam 20 mil euro. Kur bëhet mbret aji, vete 100 mil euro, e kam vizatu mbret i. 100 mil euro, jam 5 top tu, nga 2 milion euro kam për të shitun, 10 milion euro. Jo të gjitha se s'kanë të njëtë në vlerë, për shumë njëna do bëj 4.700.000, njëna 1.550.000. Ajde, ajde. Ajo me atë karasin, sa do bëj? Atë kam fiksim, do të amoj vetë.